Edhe për të paraqitur dhe shqyrtuar ankesat e tjera, do të shkojmë me disa ankesat e tjera me një të tjerë nga Prishtina apo do të shkojmë me një telefonat? Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, kush na përshëndet? Rushdi Goshi për Lipjanit, një ishminatori Trepqës. Lipjan ishminatori Trepqës? Po. Po i ndëruar. Ne kem një halë, jena pensionista para kërshëm, për 2007-ës. Dhe i marrën pensionet e para kërshme, Ministria në EM ka 126 erë, kurse Trepqa ka 30. Po. Trepqa ka për 10 muaj që nuk ne ka nalë ka 30 erë dhe nuk ne jep. Këna bo kërkesa, i në shku, edhe nuk në i qëtë. Trepqës po ja u jepë, menajmenti jo. Trepqës pra? Menajmenti Trepqës ka 30 euro, që 10 muaj nuk në i qëtë. Wow. Dhe vazhdimisht shum... i kini marë, pra, i kini marë? Po, kur, nuk në i ka nalë, pej 2007-ës... Pej 2007-ës, deri po. Para pak muaj, pra, i kini marë pensionit, tash Trepqës po ja u qëtë. A ka në jashtë, a u kanë të në jashtë? Pa keni kërku përgjigje për tyre? Po qysh kena kërku mërë. Edhe qëfar, qa ju kanë thonë? Kena kërku shumë herë, jena shkuve, thujnë, hajtë se jafqesim, këshyrum, do me thonën... Qysh be, qysh të bashkika shtesh, thujnë, hajtë se jafqesim, diçka që ta kënë me leqë, hajtë se jafqesim? Me leqë ta kënë, edhe e ka të plojna? Qysh të kanë thënë? Teri dollëm mëshën 65 vjeqare, kur t'i bëjmë, atëre nuk e ka obligim. Mirë po teri t'i bëjmë mëshën për me dollën pensionet plot, e ka obligim për najqitën. Dhe me thonë penzionët, para ku është me e këto, që Trepqa ka obligim, ka 30 euro më nëjqit, edhe nëjë kanal, nuk nëjqit, për 10 muaj ka. Do t'ju kontakto në ekipi, ndëruar. Faleminderit. Do t'a trajtojmë si rast të veçantë. Hajde jafqesim. Çfarë përgjigje. Shkojmë e telefonat të radhës, përshëndetje. Përshëndetje në bashkimin në Drevan.